mirëse vini në kanalin tim, vetëm të vërtetën. Emri im është Mark Gjonaj. Për ju sonde kemi zgjedh disa vargje kushtuar një historiani e arkeologu shqiptar, Marin Mema. Enjoy! Një emigrant shqiptar jap mendime për këtë simbol të radhë. Kus ke shkel në troje komtare, për të në thanë se edhe këto janë ardhetarë. Kam dëshirë të këndoj për këtë burë, për shërbimin e ti të shquar, cep me cep ki historian fisnik, për shërbimet e ti ardhëut, kom shit gjiton i thonë hik. Këmba këmbës po e survejojnë si gazetari pa dej shqiptarë, shërbimi i fsheh po e gjurmonë, veç se takon shqiptar autoton. Marin Mema i vendosur me programin e ti historik, i gjurmuon nga shërbimet huja, asnjëherë s'ka men me ik. I rënqethet trupi e kap trishtimi, u dritot shqiptarve brebura ku jeni, se në këto treva hapur genocid, asimiluar e mbush me viqa sot jeni. Pse shqiptar ju shot zemruar, asimilimit e kju qen ka konfirmuar, dhe të gjithë dhe ju shot të til, kush ju thot mos fis një qip, more të uruar vlezër bandil. Afrohut bisedojmë o birim, se duhem t'i themi disa derte, gjdo njeri nga ata po ku vendon, jemi në toka tona shqiptar autokton. Sa për gjuhën tona mëtare, nuk e flasim në publik. Të përzir jemi nga gjdoan, por në përshpia flasim shqipt. Pa frohu mordial, zotni, jemi të djegur për shqipni. I tregon një ark me dras, ja ku e mbaj simbolin ton, s'kam të drejt me shpalos jash. Trishtim ku i shkel kamba marinit, në periferien thellësit Sërbis, vandalizëm bo me toponimet shqiptare, në Sërbisht këthyr emrat e fshatrave të parve, që dite me pys vetën gjdo dit, a e shëh Europa këte genocid, me zhduke e koloni asimiluse, dhe pranon Vučićin në takime biseduse, kjo manëvër gjallëzore Europës, s'ka si shpëbër para botës. Në veprimet e saj matufe për genocidin shqiptar ka shumë kontribute. Pse sot na josh Europa me na afru copa-copa e dyshim kujdestaria e saj shqiptarve në shekuj u ashtë bo gropa. Marin Marathonomaku i Shqipërisë shqetsuar na e ka Aleksandarin e Sërbisë, në i drejtojt shatrave tona të Greqis, që janë vazhdimi jugut të Shqiptaris, në gjdo një disë, ku a i prezentohet me respekt pritet nga Shqiptaret, s'ka nevoj për përkëthys, ma shumë të ruhet nga gjendaret, si Shqipojnë me shikim në sy, e përshëndesin të i ngrit doli, dhe ndo njeri pa ndrojt je fare, mirë se vjen gjallë fisnit në troje shqiptare, zdorodër me këte shkrim, pa i kujturë Europës fishten, kur i vun ku fit shqipnis në mese pirit dhe Greqis, djallë marini nuk do të ndalët, plan për plan ku e shqiptari, a dje është qameria jonë, që na e këthyn në fush Bajkali. Fusha Bajkali qameris, drith më në barkë nënës i dhafmis, një pastrimi pastër etnik ndodhë vetëm me poplin e shqiptaris. Këte padrëtsit madhe teritoriale të mos e haroj kur djemnia shqiptare. Sot luftojnë në dy fronte, ma i rëzikshme a i politikës komtare. Në të trev të qameris, patrioti Marin Mema, survejur nga udbeja asfalia, survejur nga udbeja asfalia, se gjithë keqen e kanë nga brenda. Dhe ne kemi edhe her tjera për drejtusit e venditim, gjithmon kanë qene zëza kombit,
se kështu na i zgjell populli im. Marin Mema me ekspedita shumë më të qarta se historia, hap pas hapi, po na i tregon çfarë s'kan bërë grabiçarët tanë. Denoncoj kërërë të shtetit e të qeverisë, nëse u ka mbet pikë gjak shqiptari, në atë buxhet që ka Shqipnia, këti fisniku i takon më i pari. Ska shërbim më të madh për ne, për këtë eksplorus të historisë, pastrojnë plurët e skalures, ditë për ditë të i dalë zotë Shqipnisë. Këta figura të shqyra kontare, me bukë në tras në shërbim të dheut, në fakt këta janë më të vërtet, stërnipa trima Skënderbeut. Si është mundur që në shekullin ton, për çdo rrezik që është kombëtare, në tradhti e në gjumë artillerie, gjendet sot udhëheqja shqiptare. Tre dekada u a thonë sy, se pikrisht kjo është arsyeja, që kur marrin poste shtetërore, ata duhen të vjedhin me të dyja. Opozita tona politiko-shqiptare, as pak nuk luftojnë korupcionin, por me gjallëzi e dok rahini, përpiqen të marrin fronin. Si mund të akuzohet e pa besushme një kriministër vjedhës e drogaxhi dhe denoncusit ndër të drejtësis gati të ndeshën me kreun e qeveris. Si drejtus të përgojuar dhe rufjan të shtetit dhe parlamentit shqiptar, si ka mundësi që në krytë qeveris të ashtri 10 vjetë në rrugë të tradhtis. Faleminderit për dëgjimin. Duke ju uruar gjithë të mirat, dëshiroj që ju të klikoni në ciklin Vetëm të Vërtetën. Natën e mirë dhe miru pafshim në emisionet tjera.